Kancelari Gjerman Olaf Scholz mirëpriti në Berlin presidentin Emmanuel Macron, me cilin zhvilloi bisedime bilaterale në prag të një takimi trepalesh me homologun polak Donald Tusk. Scholz organizoi takimin në Berlin në një përpjekje për të projektuar unitetin evropian në mbështetje të Ukrainës, pas disa javësh fërkime mes aliatëve. Një samit i organizuar në nxitim thënë në Paris muajin e kaluar synoi të jepte një shtysë të re e përpjekjeve perëndimore në stagnacion për të ndihmuar Ukrainën të zbrapë pushtuesit rus. Por refuzimi i Macron për të përjashtuar mundësinë e dërgimit të trupave perëndimore në Ukrainë nxiti kritika nga kancelari Scholz, duke nxjerrë në pa ndasitë e thella mes dy fuqive kryesore të bllokut, ndërsa Macron kërkon që të mos vendosen vija të kuqe në mbështetjen për Kievin. Scholz po tregohet më i përmbajtur në përpjekjen për të shmangur një përplasje me Moskën. Pak ditë më para i refuzoi mundësinë e dërgimit të raketave të shumë kërkuara Taurus në Ukrainë.